Vazhdoj me nominimin e fundit të kësaj kategorie, është Pop Folk Video klipi për duet më të mirë dhe ata janë. Kemi jashtëzakonisht duete të mira në këtë kategori. Dueti im i preferuar është dhe të shohim se cili duet ka bërë videoklipin më të mirë në kategorinë Pop Folk. Blinera dhe Hekurani. Mos e lë për pak. Ku janë Blinera dhe Hekurani? Hajde, Hekuran. Njërën pjesë të duetit e gjetëm. Urime. Çka u bo me Blinerën? Nëse mundona me Çka u bo me deshifru Blinerën? Nocionin befasi që kjo është. Çka u bo Sa me erdha nga Blinerën? Zvicra, Blinera realisht mori në telefon, tha: "Jemi të nominuar", thash: "Nuk kam lidhje." E di që i kum hi në hak, televizioni në qoftë se e qet këtë moment, kërkoj falje për Blinerën që se kum lajmëru, se se kum ditë. Kështu që faleminderit për nominimin, faleminderit publikut, ka qenë me të vërtet një punë shumë e ngjeshur kohëve të fundit. Jam pa tekst, s'po di. Jeni dhe drejt për drejt në televizion, kështu që ju dëgjoi Blinera dhe i mori falje tuaja që nuk e latë. Urime, dha Zoti vitin tjetër edhe çmimet e tjera. Mirënjohje, ju lutem. Faleminderit, Gresa, faleminderit, koleg i dashur. Toni, faleminderit.